pra mbretërish pa lidhje fare me njerëzit e zgjedhur. Modeli Eva Peron. Modeli Eva Peron, sepse në Argentina ka një traditë. Nuk është një karakteristikë tipike femërore, dhe meshkujt e bëjnë. Është diskutuar tamam, sepse është një nga fenomenet e politikës, gruaja që hapi qytete bamirësie, shkolla bamirësie, Eva Peron dhe bile... Model karikature e Eva Peron, jo... Ajo hyri me imazh, sigurisht vinde nga bota artit, ishte aktore, hyri me imazh, po për një pjesë të madhe të Argentinës, sot, ende mendohet si e shenjta. Ai shumë ka bër, sa gjysma tjetër. Po, mirë pra, ai shumë ka bër bamirësi Peron, Eva Peron, saqë është për mua një fenomen i cili akoma nuk është diskutuar mirë në politikë. Ç'është ky model politik? Se është i çuditshëm. Karizma e jashtëzakonshme. Bën gjithë gestet arrogante të mundshme për një politikan dhe fiton dy mandate rresht. Është leximi i kontekstit. Mbasi mori dhe një mandat të burrit. Konteksti kulturor. Është leximi kulturor, është aftësi për të lexuar sa e duan të bukurën, sa e duan imazhin, sa e perceptojnë veten tek ai model imazhi. Është leximi i kontekstit kulturor. Jeton me telenovela. Jeton me telenovela, po dha ajo e çoi jetën e saj në telenovela. Jeton me gjë seksiste. Po thuaj tani. Thuaj Lela në fund se nuk kanë kohë. Edhe Peroni, edhe Kirchneri kanë marrë pak ta pranojnë nga pushteti burrave të tyre. Ato vinë në një farë mënyrë si trashëgimtarë me gjithë bagazhet e tyre, me këpucët, me botoksin, po ishin më të dashur, me peshën, me pushtetin, me gjitha, është dhe transferencë, është një lloj monarkie, po ta shohësh, është transferuar pushteti i burrit te gruaja. Pushteti, sidomos në vendet latine, tani ta pranojmë që machoizmi, patriarkalizmi është aq i fortë sa në këto territore tona. Është dhe transferencë. Nëse dua modele, kurate e Peron dhe më shumë. Veçëri ka brava, model vetë, pra për të sola si model e gjitha pa burin anash e gjitha vetë 100%. Burin e Thatcherit nuk e njeh asnjëri. Edhe Merkeli. Thon gjithmonë që pas pushtetit të një pas pushtetit të një burri qëndron një grua. Jo, dy, po pse pas pushtetit të një grua? Indira Gandhi e Indis dhe Benazir Bhutto ishin trashëgimtarë të dinastive politike. Kishin baballarë. Po pra trashëgimtarë dinastish politike. Nuk janë gra. Kan brava të tre raste. Pavarësisht karizmës tyre individuale. Po si kanë ndihmuar, kanë ndihmuar si tre sepse Merkeli është akoma në pushtet. Si tre nga gratë që kanë lënë gjurmë shumë vende të tyre, pavarësisht edhe Indira Gandhi dhe Benazir Bhutto, pavarësisht se kanë ardhur nga dinasti politike, kanë lënë gjurmë më shumë se burrat e dinastive tyre politike. Kjo e njëjta gjë vlen për Elisabetën, e njëjta gjë vlen për Katerinën, të cilat janë paragjykuar përpara. Jo, është model monarkie. Po prapo. Po s'ka rëndsi, po kanë qenë më zonë apo si. Hoxha ka më përpara që ka pasur ato kanë lënë gjurmë më të grase shumë nga mbretërit e Anglisë. Po dhe në kohën e monarkive kur kanë qenë trashëgimtare, përsëri mënyra se si e kanë marrë dhe mbajtur pushtetin nuk ka qenë as pak e lehtë. Ka qenë duke shkuar edhe kur e kanë të trashëguar e çdo gjë. E kanë marrë armë. Po. Një grua, kjo është gruaja që e ka marrë vetë dhe pa transferencë dhe pa dinasti. Kjo është shembulli kundër seksizmit se këtë kishin frikë dhe burrat. Jo, edhe ka një dallim të madh, blendi. Ka një dallim edhe brenda. Kjo ishte një individ i jashtëzakonshëm, nuk ka rëndësi ishte. Ka një dallim edhe brenda 30 vjetësh. Sepse Merkeli që është personazh tamam model që gjithë respektojnë dhe admirojnë, Merkel nuk ka të njëjtën problematikë, nuk përballet me të njëjtat vështirësi që është me cilat është përballë Thatcher. Jo, patjetër. Thatcher realisht është përballë me një mur diskriminimi seksist. Mos harro dhe një gjë tjetër. Kurse Merkel i ka ardhur 25 vjet përpara 30 vjet, çfarë them unë? Përpara Merkelit. Ka një gjë tjetër. Në 30 ca vjet ka ajo është